Ti mendon se thjesht do mjaftohemi me dënimin e fajtorëve, po ndërkohë Portin në Durrësit e humbën përfundimisht nga dje? Jo, jo. Jo, jo. Asgjë s'është e humbur këtë vend. Jo, jo, fare. Në qoftë se un kam për shembull dyshimet e mia në 2016 në gusht kur mua Rama më informoi që eksperti pavarur që në fund fare doli që s'ishte asë kompani e madhe, po ishte një punonjës i këtyre që ishte marrë vetëm ta e humbën. Ajo çka i kam kërkuar Ramës atëherë dhe kam fol mbaj mend ka qenë AKBN Dael Dervishi. Po. I kam thënë dërgoj letër Damian Gjiknurit, shkojmë në arbitrazh sepse normalisht eksperti ka shkelur totalisht marrveshjen, ka pranuar letra kush duhet pranonte më historira të tilla. Dhe nuk ndodhi. Dhe nuk ndodhi sepse nuk donte shteti të ndodhte. Kur ti ke një titullar që do të zbardhë çdo gjë, tu zbardhë çdo gjë. Dhe ajo marrveshje aty është shumë thjeshtë e zbardhshme, shumë thjesht e monitorueshme, janë shumë thjesht të monitorueshëm ata që do shkojnë të bëjnë në kontraktimin dhe ndërtimin atje. Po të them, po të shkosh te bulevardi i ri, që është ajo pjesa rrugës kanë filluar ndërtime, do shohësh ca kompani atje, që unë shoh vetëm i shoh si foto, futem që QB, do shohësh kompani që janë me zero bilanc, 10 vite bilance me humbje dhe bëjnë ndërtime nga 7-8 milion euro. Tani, unë i shoh me sytë lirë në rrugë ato, kupton? Dhe me një kontroll në QGB, kur je në detyrë dhe ti kur ke mundësi dhe akses dhe mundësi të bësh letra, e di si kap këta bukuroshët, se kanë bërë skema idiote, shumë të leta për të zbuluar, dhe shumë thjesht për të bërë atë follow the money.